الرحمن الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريم ذل دريمت إتاقويمت الله عز وجل صلوات السلامات يا محمد عليه الصلاة والسلام باشه دم شیر از ود جل و علا چوه میته می فامیل نتی می شوک تی سینچر بسنک ده می گیتا تا چه پاسوین دری دیدن جکیمیت تندرو الله زر ده موتر آنی مینه سیکلن لیجراته و می پورسی کنانوره پر توی پورسی ارادس جندت نه سورن حجر کنکرتش تایت نزده دو ایک سی سوره ده کیا سوره اشت ارادیتور نه قرآن منو مرندور سوره یا بس مدهید pravësisht ka mesi i Kur'anit. Allahu Azza wa Jalla në këtë ajet thot për të na vërtetu diçka që Kur'ani kur s'ka lanë ndesh me logjikën e shëndosh njerëzore dhe me shkencën. Thot Zotë Gjellu Ala wa arusel rriyaha lawaqiha fa anzalna min as-samai ma'an fa asqaynakumu. Na thot i lëshojmë erërat mbarështuese edhe nga qielli, lëshojmë shi për juve dhe ju japim për të pije ujë. Andaj Allahu Azza wa Jall ka dashur na tregu që Kurani zbie kundërshtim me shkencën kur, nga se Kurani është shkencë vete. Sa gjëra Kurani na ka lajmëru para 1450 viteve, të cilat gjëra shkenca shumë vonë i ka zbulu. Andaj të thua që Kurani kundërshton shkencën, kjo është lesë, kjo është keq kuptim, po është ignorancë e thellë. Nga se nuk ka mundësi me qenë diçka shkencore e që mos jetë e vërtetuar me Kur'an apo Sunet. Për të syje, Allahu Azza wa Jall tha, anzalna min as-sama ma'an wa arsalna ar-riyaha lawaqiha fa anzalna min as-sama ma'an fa asqaynakum. Argumentet shkencore që i ka dhënë Kur'an i famlart për tokën, për qejt, për zhvillimin e njeriut në embrion, pastaj për dukurit shkencore, si që është geologjia, anatomia, pastaj astronomia, energjia bëthamore, dhe të gjitha gjërat e tjera, për to ka fol Kur'an i famlart. Këto i ka sharu Allahu Azza wa Jalla në librin e ti. E pastaj më vonë nga ky libër janë mundu shkencëtarët që me i qit në pak këto zbulime shkencore. Dhe është më çudit realisht që si ka mundësi me u marr shkencëtarët me zbulime nga më të ndryshmet. Me i pa argumentet e Allahut Azza wa Jalla me sy, me logjikë shëndoshë dhe prapë mos më besu, prapë me i thonë vetët ateistë, kjo për nëjme është e qëdëshme. Por të syje, njëriu, si shtë Allahu për të, lëkët khalak në linsan e fi ahsen e të kujmë, na kemi kiru njëriu në formë matë mirë të mëshme, me logikë shëndosh, kështu mëral. Thumë më radedenahu, asfele se firin. E pas taj e kemi izbini e shkallë shumë të ullë. Pse? Përshkak mohimit, përshkak mosbesimit, kështu mëral. Andaj nga kërjes e ndërshme, e begatshme, e ullë njëriu vetën, të Allahu Azza wa Jall bile bje pozit më të keqës dhe pozit e kafshës, shtazëve Allah në rujt, për shkak se i mohon argumenteve e Allahu Azza wa Jall. Andaj, libri Allahu Azza wa Jall ka lajmëru për çështje shkencore, para e sa dhe thot, viteve, të cilat shkenca, viteve të fundit apo shekullin e fundit ka fillu me i qitë në padhë dhe me i zbulu. Andaj, Kurani ka përdor metodën e komunikimit vërtetës me anë të metodave të ndryshme. Për shembull ka përdorur metodën e tregimeve dhe ka përdorur do thotë metodën e kontaktit tërheqjes së vëmendjes përmes fakteve të ndryshme, do thotë që i percepton drejt logjika e shëndosh. Kurani nuk bie ndesh as me shkencën e as me logjikën e shëndosh. Përkundërzi, të gjitha të thotë janë të varura për mësimet dhe zbulimet kuranore. Allahu Azza wa Jall tregon argumentet
në Kur'an për këtë çështje. Thot Zoti xhelalu ala në surën Naml, ajeti 38, surja 27 radhitur në Kur'an me rend: "Wa tara al-jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra as-sahab sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay." Thot Allahu azza wa jalla dhe i shem malet për të cilat njerëzit mendojnë që këto male nuk lëvizin, pushojnë. Thot ndërsa ato realitet malet thot fluturojnë sikurse rret. Dhe kjo është vepër e Allahut azza wa jalla. Dhe Allahu ka krijuar, Allahu ka rregulluar çdo gjë në mënyrë të përsosur. Hadha khalqullah. Kjo është krijimbëria e Allahut azza wa jalla. Fa'runi madha khalaqa alladhina min duni. Ja ku është krijimbëria e Allahut, na sillni çka kanë krijuar të tjerët jashtë Zot, jashtë asaj që ka krijuar Allahu azza wa jalla. Dhe normalisht ky argument është me i thirr logjikës shëndosh që njeriu të kapet për këtë fe dhe të krenohet me këtë fe. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Çdo të pengon sa mirë për ato që thotë lezon këtë ata nuk mediton rreth tij. Me të vërtetë në krijimin e qiellit dhe tokës, thotë në ndryshimin e natës së ditës ka argumente të qarta logjikshme për ata që kanë logjik të shëndosh. Andaj malet i shikojmë duke në sigur se janë të palëveshme të qeta, mirë po ato realisht lëndrojnë në kozmos. Dhe normalisht Zoti xhelalu ala në këtë ajet pranor thot na jep me kuptu që na sa do që ngritemi me dhije avancohemi me përfap kras dhije sa Allahot a zëvgjel njeri ju është zero ose thënë shkurt sa por ilustrim su kurse me hedhë një halët në shkretin a vrejet nuk vrejet ose su kurse me marë një gjelë për ujë nga djeti. Në gjithashtu Allahu a zëvgjel për e mërkullive shkencore në Kur'an është se të gjitha zbulimet shkencora, po çdo zbulim që është bërë, ka pas mundësi me ndryhimin dora njerëzore. Mirë po, fakt, argument, logik, shëndosh, shkencor, që shtoj, ose Allahu e ka zbit këtë Kur'an, edhe nuk ka pësu ndryshime asë një element më të vogër të mëshë. Inna nahnu nazzalna dhikra, wa inna lahu lahafidhun. Na kemi zbrit këtë Kur'an, edhe na kemi përsërbojt ata, për të ruajtë ata. Edhe kjo fakt mi afton për shkencëtarët jo musliman, ta pranojnë këtë libër edhe të jetojnë si pas ligjeve të këti libri. Andaj, thot një profesor i ginekologjis, i cili ka qenë profesor në Universitetin e Chicagos, në SBA, Amerikë, pasi që ky njeri e lexoi Kur'anin në gjuhën angleze dhe lexoi argumentet kuranore që flasin mbi gjenet dhe ndryshimet që pson embrioni në periudhat e para të zhvillimit, kur ajo është pikë uji. Dhe tha se njeriu është i përcaktuar që kur embrioni është një pikë uji. Dhe ky u nis nga fakti se Kur'ani pra i ka bërë kësaj që është një përshkrim preciz. Thotë fjala çështës së krijimit të njeriu, si dhe dhe thot vetive të shëguse në përmjet kromozomëve. Andaj, Allahu Azza wa Jall e ka të regu që këtë qështje dhe thot në Kur'an. Pra njeriun, Allahu Azza wa Jall pra e kërjoj nga një pik ujë dhe pastaj e përsusi dhe e përgaditi për të dalë se njeri Zotë Gjellu Ala. Pra të syje, tha profesori qeter, thot në vijim, thotë, unë e besoj, thotë, se u drejtohet, se s'ka kundërshtim mes njohurive shkencore dhe shpallës islame. Islami i përkra dhe i nxit metodat shkencore. Para më në këtë ka thonë dhe thotë, një shkencëtar i cili nuk është musliman, edhe pse nuk e ka pranu islamin. Pastaj, thotë një, thotë, profesori gjeografisë, cili ka qenë i famshëm francez, dhe thotë, Jacques Cousteau, thot, po mërnim në analizë disa hipotezën lidhe me pengesat që ndojnë nga një tjetrat masët ujore të dy detrave, detet me zdhe dhe ati Atlantik. Thot që si pas fakteve shkencore, këto dy masa ujore bashkohen në ngushtisin e Gjibraltarit, ku përqindja e krypës dhe densia e tyre duhet të ishin realisht të barabarte. Me gjithat, ujrat nuk përzihen me një tjetrin. Thot,
Në fotografitë që i kanë bënë njerëzit në vitin 1942, thotë vijeshin pa, më thotë vijet e bardha që simbolizojnë pengesat mes dy detrave, të cilët normalisht ndryshojnë nga temperatura, secila ka temperaturën e ndryshme, secila ka përqindjen e ndryshme të krypos, densin, gjallësat ujore dhe oksigjenin. Edhe normalisht ky shkencëtar ka pa që për këto dallime të padukshme, do thotë realisht me sy, ka folur për to para 1400, atë kohë 1400 vjetëve, do thotë Kurani famlart. Për të syen, Allahu Azza wa Jalla tha: Marrajal Bahrain yaltaqiyan baynahuma barzakhun la yabghiyan. Në surën Ar-Rahman ajeti 19. Allahu ka lënë të lirë dy detë që të takojnë me një tjetrin. Por mbi dy syre ka bërë një pengesë që nuk mund të kapërcehet. Ati ndalet, do të puthiten, edhe aty do të ndahen një në knej, një në anën e kundërt. Dhe normalisht vjen pastaj personi apo shkencëtari qetëror amerikan, do thotë i anatomisë dhe normalisht ka lexuar disa çështje në fushën e ginekologjisë. Thotë ky profesor, thotë për sëmundjet e përhapura në atë kohë, thotë sëmundje që do thotë janë përhap në mesin e njerëzve ose si pasojë e përhapjes së prostitucionit dhe imoralitetit, sida dhe gjërat e tjera që janë përhap. Dhe normalisht ky do thotë ka hasë edhe në fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, thotë sa që shfaqet imoraliteti në mënyrë të hapur një popull, tek ai popull do të bien pand epidemi dhe shumë sëmundje të këqija të cilat realisht nuk kanë ekzistuar më parë. Dhe thotë se këto çështje kanë ardhur që njerëzit kanë kryer në mënyrë seksuale, thotë kontakte seksuale, të cilat kanë qenë pa rregullta dhe nuk ka qenë, do thotë, me një person atë kuptimin e fjalës vetëm me ato që e keni në çak, por kanë qenë, do thotë, të shturura. Për ta syë, thotë, janë përhapë mesin tonë. Po fletë në Amerikë, prostitucioni, homoseksualizmi, janë përhapë, për të thotë, edhe smundjet vdekje pruse, që kanë kaplu Amerikën dhe që do të kaplojnë edhe vendet që janë afër saj, nëse ata nuk largohen nga këto gjëra që Muhamedi do thotë, një njeri i zakonshëm që ka dhënë kësi shpjegime të hollësishme, të cilat thotë përputhen të gjitha pa kundërshtim fare kundërshtimi me shkencën dhe zbulimet shkencore në kohën e sotme. Për të syje, pse Muhamedi asram ka folur të çështja dhe ka do thotë i ka ditë, ose ka ditë armon, për shkak se o ma jenë të huan il hawa in hua illa wahyuha, ky Muhammed a.s. nuk flet nga amenja ti, por është do fjallë që folë e folë, do thotë se është argument, apo është do thotë, është fjallë a Allahut a.s. dhe është shpallje hynore. Dhe gjithashtu, thotë njëre prej, do thotë, shkenstarve, thotë para 14 shekujve që ka zbrit Kurani, thotë në çështjen e gjeologjisë, kur e ka lexuar Kuranin, ka ardhur kapitulli i Rum. Ajeti i tretë i kësaj sure që bën fjalë për pjesën më të ulët të globit toksor rreth pra xhamisë Aksas në Palestinë. Tha se kjo vërtetë kjo pjesë që është pranë detit të vdekur është pjesa më e ulët. Dhe normalisht ky njeri thotë është shuditur se si ka mundësi për një gjithë të tilë, dhe thot me lejmru Kurani, ku në të kaluarën, dhe thot nuk ka pas, një dhe zhvillimit, dhe thot, para 14 shekullëve, që është ka pas në kohën që po fletë profesori, dhe thot, në fjalë. Andaj, pastaj, thot, është vështirë, dhe thot, të imaginuar se këto njëri pas kanë ekzistuar para 14 shekujve. Dhe normalisht, kjo nuk kuptohet, thotë ky shkencëtar, që është dije mbi njerëzore. Dije do thotë që nuk është e zakonshme nga se nuk ka mundësi logjika dhe menja njerëzore kaq më përpikmëri me i shpjegu në detaje gjëra të cilat i ka shpjegu do thotë Zoti i Gjithësisë. Dhe normalisht kjo nuk me kuptu thotë që do thotë burojnë këto çështje dhe këto dije nga një burim hynor. Një dietar thot, Islam thotë është e vështirë do thotë që jo muslimanët ta perceptojnë që këto dije shkencore do thotë janë shpallë para 1400 vjetëve
Dhe normalisht, realisht atë përmes kësaj, ata duhet ta besojnë Kur'anin, nga se kjo dje nuk është produkt, dhe thot, njërzor, dhe se ki Kur'an i formuluar ka që bukur, mënyrë elekuente, dhe mrekulli, dhe thot, nuk është vepra Muhammedin se më proshtë, a i që ka të bitë Allahu Azze o gjelë. Dhe thot, se këta duhet me marë këtë si argument, me besu se Allahu është i plëtëfëqishëm, është ajë cili e din fshetën, dukshmën, në detaje, e din të armën, e din zdo gjithë që shijet në tokë dhe në qeri. Dhe normalisht, as njerë dhe kur, shkenca, edhe sot po dhe në të armën, as kalume nuk ka mund me i kundushtu, do thot, faktet shkencore që i ka sek Allahu Azze o gjelë. Pra, Korani nuk bije as me logjikën e shëndosh njërzore kur kundështim, nga saj, po as nuk bije me zbulimet shkencore. Allah pra tha, me neve ishte pjesa jetit, u arsallar rjeha le waqia, fa nzalla min e sema iman, fa s'kajnë e kumu. Ne kemi shua erëra dhe thot, dhe nga qëllë në shumë shi për juve që ju të furnizoni më ujë dhe të pini ujë. Lusme Allah në zhëllë që Allahu, në bëjë krenoj që jena musliman, ta duham këtë liber, të jetojmë me këtë liber, të kënaqemi me të, ta bëjmë Kur'anin pranverë të zemrave tona, na mësoj që të fusim praktik mësimet kuranore nga se ai i cili ka jetuar me Kur'an ka qenë nderuar në dunjë dhe në ahiret, ai i cili ja ka kthyer shpinën Kur'anit ka qenë i mirëruar në dunjë dhe në ahiret. E kësha këshillu këtë vllavin për fund që më bënë një pyetje, thotë se spedita sa ka fshi pyetjen ajo, thotë Recep Xhamaili, mund të thësh do thotë pyetjet, thotë mos më komentu, do thot gjatë ligjërimit, por me komentu pasi përfundoj ligjërimin në këtë postim, pastaj përgjigjen e kthejmë në kopërbim inshallah. Nga sa po na pengon, do thot gjatë ligjërimit pyetja thill. Zoti dhe mësmiri, Allahu i ruaj në takimin e arshëm, alhamdulillahi rabbil alamin.